Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afdalus salati wa tamu taslima ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, salavatën mbi pejgamberin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E më pastaj të ndershëm vëllezër të pranishëm, vazhdojmë të shoqërohemi me kodin e mirësjelljes, e që në fakt janë tema të ndëgjueshme, fjalë të ndëgjueshme, po sikur mos të ishin të rëndësishme, nuk do të ishim porosit me to. Para se të filloj temën, du të ndëlidhem me këtë realitet të vëllezër, siç kemi thënë edhe në të kaluarën, që Kurani, libri i Allahut xhallal xhelalu, libri i fundit i zbritur, përmbledh ajken e atyre çka është thënë në librat e mëhershme. Kurani përmban ajken e librave të mëhershme, që i ka zbrit Isës a.s., Musës a.s., fletushkat e Ibrahimit a.s., Davudit a.s. e kështu me radhë. Dhe përmban të gjitha kodet ligjore, njerëzore deri në kiamet. Sikur të kish pas diçka më të rëndësishme se kjo që është përmend, do ta kish përmend Allah. Atëherë i bie që përsëritja e disa gjërave në Kur'an shumë herë, më tepër se një herë, një prej mesazheve, mësimeve që ne do të më marrë është se ajo çështje është me rëndësi të përkujtohemi vazhdimisht. Sepse mund të habitemi, mund të angazhohemi, sikur që tani në këtë kohë është bërë standard i jetës. Dinamizmi i jetës, dinamika e jetës. S'kam kohë. Që kjo është? Në këtë kohë, këtë shekull, që kjo është? Në kohën e digitalizimit. Hajde pak kthehemi një 50 vjet më rapa. Njerëzit kanë jetuar në mënyrë primitive. Në vendin tonë, s'kemi nevojë me dalë në kontinente tjera. Kemi hecë në kom. Kemi kry këtë punët e arave me dorë. Këtë me dorë. Nuk ka qenë që kesh përhje, s'kam kohë. A ata është dashtë me thonë s'kam kohë, apo na? Jo, ata është dashtë me thonë s'kam kohë. Se ata këtë punë i kanë bërë në mënyrë mekanike. Në kam me shku të miku, në kam me shku në dek, në kam me shku në drek, në darsëm, në kam. Me krah këtë, në mal, në ara, krejt me krah. Nësët, kemë se cilit person ka kerën e ti, veturën e ti, shpijen e ti, rrogën e ti. Atëherë një ka punu, këtë antarë tjerë me qëtë rrogë. Telefonin, shërbime krym për pak qaste në boti që në lojmet. E ku që drejt është problemi? Për atë arsye vëllezër, kjo krijimi standardeve të paqena e bën njeriu me, do thotë, me u largu prej përgjithësisë. Aja që unë e theksova në fillim, me u habit. Mu habit njeri, me u mashtru, me dal prej originalitetit, prej esencës për çka na jemi kriju dhe jetojmë. Prandaj, që kjo është arsyeja që ne dhe hoxhallar tjerë, kohë pas kohe, ja përkujtojmë vetvetes, në radhë parë, edhe xhamatit, edhe të tjerëve, disa tema për shkak se rrjedhat e jetës e bën njeriu muhabit. E nxjerr njeriu prej originalitetit për çka do të jetuaj. Jemi duke folur për kodin e mirësjelljes, kemi filluar javën e kaluar dhe në radhë parë kodin e mirësjelljes e kemi, ose në radhë parë kemi vendos prindin. Nuk ka nevojë thjesht, pa modesti po e them, nuk ka nevojë na mu paraqit burrat mirë para shokëve, para miqve, para tjerëve, nëse na kemi keq trajtim të prindërve. Nuk i respektojmë prind, nuk ja japim prindve hakun e merituar. Andaj të ndershëm vëllezër, kemi nevojë për temë, këtë çështje, e cila tani më është bërë dhe pothuajse tema kryesore edhe në kohën tonë dhe në vendin tonë. Kemi folur javën e kaluar për mirësjelljen ndaj prindërve. Qysh do të mos sjell mirë ndaj prindërve dhe çka ju kem hak. Sot do të flasim për të kundërtën. Rreziku i keq trajtimit të prindërve. Pra, çfarë rreziku ka
një person, një musliman, i cili i keq trajton prind. Te keq trajtimi vëllezër, Kurani e ka theksu minimumin, ata që ma poshtë, ma e ulta është. Qka mund me ndi një lloj, me shpreh një lloj fshame që ti po i shërben prindve. Uf, me thonë. Me një farë rëndimi që mlodhe, spethuti mlodhe, po që ashtu pe shprej që mlodhe babe, nane, tu lype, tu kërku hizmete, shërbime, qita me thonë, qita e ka llogarit Allah prej gjinohat muaja. E llogarit një vëllezër tani, ku jetë hesapi me sene tjera. Prandaj Allahu xhelle xhelaluhu në Kur'an në surën Nisa, citatin 36, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Adhuroni vetëm Allahun. Hyjë citatit, urdhni i parë, adhuroni vetëm Allahun dhe mos e shoqëroni me të asken. Wa bil walidaini ihsana. Mas këtij urdhni, me një urdhni tjetër, dhe silluni mirë me prind. Dietarët islam këto argumente dojnë trajtim vëllezër gjatë, po koha nuk na premton, për atë arsye vetëm po i theksojmë që të marrim mësim. Pra, ai që ka kuptuar mirë ibadetin, është ibadetxhi i mirë. Ai ka me konë edhe fëmijë i mirë. Ai ka me konë edhe respektuesi i mirë ndaj prindërve. E kundërta me të kundërta. Prandaj sa më mirë ta rregullojmë ibadetin, që i vjen raportin me Allahun, vijen vertikale, do të rregullohet vija horizontale. Këtu s'ka me dyshje. Rregullohet vijen vertikale, puna për vijen vertikale, ka më të rregullu vija horizontale. Jeta në këtë botë. Pastaj thot Allahu xhel xhelal, ato që thash më herët në suratul Isra, citati 23, wala taqul lahumā uffin wala tanharhuma. Prindërve as uf mos ju thuj, mos ni rëndim, mos u ni i rëndun edhe i vështërsuar ose i ngarkuar, e pastaj me shpreh këta edhe me fsham. Edhe mos i turpra ata ose mos i përçmo ata. Wa qul lahumā qawlan karīmā. Prindërve folje fjalë të mira, fjalë të buta, fjalë të ëmbla. E shumë citate të tjera që kanë ardhur, do thot, në Kur'an, ku Allahu xhelle xhelaluhu në njërin anë na obligon në respektim, në anën tjetër na i tërheq vërejtjen kujdes veprimit, sjelljes me prind. Ata janë lodh. Janë lodh prindi, ka 70 vjet, 80 vjet, u lodhej, për kanë u lodh. Wallahi për neve. Për neve u lodh, për ty u lodh. Si djalë ose si nip që të ka. Si vajzë ose si mbes që të ka. Krejt që të malë që ka, për neve kalon. Tash normal që e ka lodh dyjoja. Allahu xhelle xhelal nuk e kalon që njeri çështë lind, çështu, çit forcë edhe me vdek. Jo. Kemi fol për etapat e jetës, njeriu shkon tu elshu, domthon se na pret diçka e përjetshme. E në xhenet tani s'ndryshojmë hiç. Aty 33 vjet, pa fundësisht, se kemi shiju të mirat. E kjo botë në e për kuptu që hargjohet kjo, shkurt është, kjo si karta e telefonit, sot ush 100 euro shtini, doke që tash ka më qu gjatë. Vjen 3 muj, 4 muj, 5 muj hargjit. Qështu është trupi, qështu është pasonia, qështu kjo dyja është. Prandaj të ndershëm vëllezër, pra kujdesi dhe vëmendja. Ebu Bekrit radhiyallahu anhu transmeton, thotë se ka thënë pejgamberi alayhis salam, ela unabbiukum bi akbaril kabair. A doni t'ju rrëfej juve për mëkatet më të mëdha? Sahabët zakonisht përgjigja ka qenë, po si ju i dërguni Allahut kemi nevojë, po dhe na kemi nevojë, edhe ju keni nevojë. E vazhdimisht edhe nëse është ndëgju kjo thënie. Të parën që e ka radhit el ishraku billah. Me i bo Zotit shoq. Kjo është gjinohi më i madhi, më i rrezikshëm, zotëruna me vdek njërin me kët nuk falet. E pastaj wa uququl walidain. Mi keq trajtu prindit. E dyta, me i keq trajtu prind, mi maltretu prind. E qysh duket kjo në praktik mi maltretu prind? Mi fy, mi ofendu, me ngrit tonin, me i përçmu. Mi ja shpreh atë lodhjen tonë që më keni lodh të i bo hizmet, shumë qka, ke që të hinë. Pastaj tretin e ka përmen, ka thonë,
edhe dëshmia e rrejshme. Po, thot transmituesi, kur i ka thonë që ato dy të parët ka qenë si pështet. Kur ka ardhur te e treta ato u drejtu. Edhe e ka përmend vazhdimisht. Prej gjunohat mëdhaja është dëshmia e rrejshme, me dëshmu rrejshëm. Edhe vazhdimisht sfonale të e përsërit, po thot transmituesi deri sa na shokët kanë thonë lejtehu seket, kish munal. Ças rrezik i madh me dëshmu rrejshëm, se është në pyetje me marrë në qafë dikon. Kryesorja dhe kjo është një prej haditheve, thanive profetike që na kujton se prej gjunohat mëdhaja koka me i maltretu prind. Maltretim është se harrova me cik, edhe që që pëndodhë këtë kohë, me i lanë prind vetë edhe me shku në Evropë. Për një jetë më të mirë, hoqë. E qysh është kjo jeta më e mirë? Kur të këshirsh, ata të mosht, të stërmosht me stres. 24 orë, milion veç stres kanë me thonë. E tani ka zënë cila jeta më e mirë, është atena atje. Ata vetë po thojnë, po vina këtu po qetësohemi. Unë jam të folë tash në 2025, që jam të folë në 70-80. Na jam të folë kohën tash kurinia po në del jashtë. Ju e dini këtë temë, unë e kam alfa dhe omega, dhe më thonë e kam krye fjala. Është maltretim, madje shumë gjëna i madh, me i lanë prind, me lëtë në sy, edhe me shku. Tani ato që pe shohim nëpër media, o vëllezër, zotëruna, ato që shohim nëpër media, ka fëmijë, ka djalaj, ka dhe vajzë, ka met e vetme lokja nana ose baba, e ai ka kop gruan ose ka dal jashtë, ose me një qytet tjetër, ose e kalon çashtu jetën me një shup, dikon nana e vetmune ose baba. Pa dyshim atë s'ka dyshim që e hynë këto argumente, zotër unë. Prandaj vllazni, pra duhet me pas vëmendjen. Në kuadër të kësaj po themi vëllezër që duke folë për kodin e mirësjelljes dhe rrezikun e keqtrajtimit të prindërve, duhet muru nga hidhërimi i prindërve, nga zemrimi i prindërve, mos mi idhnu prind. Hidhërimi i prindërve hyn në keqtrajtimin e prindërve, hyn në çdo argumente, në çdo gjunohe, pe gjunohat mëdha është me i hidhuru prind. Pejgamberi alayhis salam kur e ka përshkruar raportin ton me Allahun ka thonë, kënaqësia e Allahut në ty është sa prindet janë të kënaqur me ty. Dhe Allahu është i hidhur në ty, aq sa prindet janë të hidhur në ty. Ç'kjo është kanali, ç'kjo është peshorja. Prandaj o vëllezër, do të më mundu mi ba prind mi kënaq. Mu kënaq me neve, mi kënaq ata dhe ata mu kënaq me neve, me kon të kënaq me neve. E tani mja nis me fol për çit temë, çka kanë bë burrat e mëdhaj, në këtë kohë tani njerëzve duket që më të vërtetë jem të fol për diçka xhenetit se në këtë botë s'ka. Ka edhe në këtë botë. Që çysh e kanë përshkruar dini hadithet shumëta kemi përmend edhe në të kaluarën ku ai personi që ka përshkruar pejgamberi në kohën e Beni Israilve që jenë ngoju në shpellat, ata tre personat jenë ngoju në shpellë, ka rënë një rast, e kam shel një gur i madh, e kam shel shpellën. Edhe tash këta kanë bisedu si shok që kanë, hajt t'i kujtojmë çka kena bërë diçka mirë që ta afrohemi te Allahu, me çato punë të mira, ndoshta Allahu xhel xhelalu na i çel shpellën. E njëri prej tyre çka ka thonë? O Zot, ka thonë, unë kam pas 2 prind të më shumë. Asnjëherë nuk ka bëu aki. Me ra me fjetë pa i dhonë qumë shtetyne para fëmijëve të mi. E një natë prej netve, unë jëmë vënu. Ka marrë me vënes, kur ka marrë në shpi, i kom gjithë prind, kanë ra me fjetë. Edhe fëmija të uritur, e ku marrë qumshtin, e ku majtë në dorë, se ja ku më prish gjumin, që mësmi bezdis, mësmi shqetsu, dhe në sabah, e ku majtë qumshtin në dorë, se ja ku më dhonë fëmijëve, anë pse qanin. O Zot, ne pa qabat që ta për hirë tonën, qina i shpjellën? Qe i shpjellën? Vëllezër, këto e në gjëra që ka ndodhë, këto i ka përshkruar pejgamberi alayhis salam. Këto gjëra na i shohim praktik, na shohim njerëz që i ka qua Allahu bereqet në jetë për shkak të kësaj pune, të respektimit të prindërve shumë çka ka për të thonë. Po ashtu këtu ja vlen me përmend edhe tregimin e Xhurejxhit. Është i gjatë tregimi i Xhurejxhit që e keni ndëgjuar shumë herë, po unë
them për këndvështrimit tim, pak ka minuta, Gjurejgji ka qeni ibadetgji, adhurues i mirë i Allahut në kohën e Ben Israilve, para Muhamedit a.s. Gjurejgji, ky djalë i ri, një djalashëri, e ka pas një kasoll ku e ka bë ibadet Allahun, ka bë namaz. Ka shku një ditë nana e tij dhe ka thirr, ky tu fal. Tu fal, nana po e thirr, o Gjurejgj, ky në vetvete po thot, për shkun pejgamberit se Allah shpalli i ka zbrit për këtë punë. Po thot, a me vazhdu namazin, a me përgjigj nanës? Po falna. Edhe vazhdoj mu fal. Aja apet po thirr, o Gjurejgj, ky prap pe konteston, a me vazhdu namazin, a me përgjigj nanës? Po falna, vazhdo namazin. Apet për herë të tretë, po e thret. Herën e tretë ka thonë, o Gjurejgj, mos ta marrë Allahu shpirtin, pa i pa ftyrat e prostituteve. E ka boni doa kundër tina. Edhe vallahi e ka zonë doaja. E ka zonë. E përshkruan pejgamberi se më rastin thot, afër kasollës së tij ka qenë një bari, çoban. Dhe aty pari vinte një vajzë që shoqërohej me te, edhe ky bani prostitucion me te. Edhe e meti shtatzonën, po i vi shkurt për shkak kohës. Aja meti shtatzon me te, edhe lindi. Kur lindi, e akuzun Gjurejgjin. I thanë që Gjurejgji e ka bo këtë punë. Gjurejgji ka pos punë me atë prostitutën edhe fëmija është i Gjurejgjit. Shkoj lajmi të mëreti. Mëreti tha thirna Gjurejgjin, në të vjen këtu. E tu shku të mëreti prej kasollës aty ku e bënte ibadet Allahun, gjatë rrugës i pa prostitutet, laviret, edhe filloj ky me qesh. Ata që ja kishin lidh durt edhe çanin, u çuditën. Po ky nuk tregoi pse. Ma vën ka tregu pse qeshe, ju ka kujtu doaja e nanës. Mos ta marrë Allahu shpirtin, pa i pa ftyrat e prostituteve. Kryesorja shkon te mreti, edhe e marrin pyetje. Edhe Gjurejgji i thot, sill ma djalin këtu, ep një hapësirë të falna, ka një transmetim që u fal, ka një transmetim që i ka lutë Allahun, e pastaj e ka prek atë fëmijën, edhe i ka thonë, kush o baba yt? A i ka bo me dorë, ka çobani. Edhe pastaj në quata, mreti edhe ata e ka thonë, tash po ta ndërtojmë kasollën pi arit, se ja prishin kasollën, se u akuzu ky për moral. Edhe ja kthya, tha kthem na çysh u kon kasollën, jam i kënaqur. Cili është mësimi këtu? Mos ta marrë Allahu shpirtin pa u sprovu. U sprovu. Kënë të e mytë. U sprovu si rezultat që do thot në rastet të tilla sa lun rol kur nana të thirr ose baba prindi më përgjigj ftesës e tash. Dikush të thonë jam namaz, çka më bën? Krye, mos e zgat me surret gata, përgjigj prindit. Tani vazhdo. Thjesht. Pra, kjo me kuptua vëllezër që vërtet çështja e përgjigjes llogaritni namaza, veç pse ky e ka vazhdu namazin e ka zonë që kjo. E po tani mos më fal hiç. E po tani më këshyr do sanet natës, me dal natën për shembull, prindi ka lënë smut në shtëpi dhe ajo dal me bot shef natën, ose rrin të natën në internet, rrjetet sociale kurse nana ose baba ka nevojë për ndihmë, mjekim, ilaçe të ngjashme. Pra vëllezër, këto gjëra janë që dojnë kujdes. Ka ardhë nga thonit e pejgamberit alayhis ka thonë, la'ana Allahu men la'ane walidayhi. Allahu e bën lanet, e mallkon atë që i mallkon prindit e tij. Pse ka ndaj kush i mallkon prindit e tij? Ka. Ka vëllezër, na ndëgjojmë, edhe ju ndëgjoni. Zotëruna. Allahu çat person e bën lanet. E çka i bën me të bën lanet Allahu, zotëruna? Me të largu për rahmetit vet. Kur hajrin mong kësoj dyonja se shë. Gjurejgji, si apo hajrin, dhe më thonë, për një qast këtë u shku. Llogarit me të bëha Allahu lanet, largon për e rahmetit vet, zotëruna. Po ashtu, ka ardhë pra në hadith tjetër, min el kebairi e njeshtime e rregjule walidej. Pej gjunaheve të mëdhaja është me i sha, me i fy prind. Psa ka dikush i shon prind? Ka. Ka. Na pingë ndëgjëm televizor, në rrjetet sociale, ka. Pe gjunohat mëdhaja.
Edhe kjo i bie për gjinohat mëdha që rrezikon personi pozitin tek Allahu xhelalu. Pastaj të ndershëm vëllezër, se du t'i ceki disa edhe kritere, po koha shumë e ngushtë, veç po i përmendi për ta përmbyll, për respektit prindërve është me dasht shoqërinë e prindërve. Ato që ka dasht baba, që ka vizitu me vizitu. Për respektit të prindërve, ka ardhur kështu e ka përcjellë Buhorera, i ka pa një dy persona, e ka pa një babë dhe një djalë, edhe ka pa djali të hecë para babës, edhe ka dhënë një këshill që unë këtu po du me përmend. Ka thonë mos hec para babës. Prej respektit prindit është mos me hec para ti. Mos mu ul para ti. Mos me hin shtëpi para ti. Mos me fillu me hangar para ti. Pra, çto janë prej respektit. Prej respektit prindit mos me zgjat kam para babës, para nanës. Mos mu shtri para tyne. Jo pse është ndalune, respekt është. Pra, e shumë çka ka për thonë vëllezër, nga respekti që meritojnë prind edhe na duhet me u kujdes për ta. Andaj të ndershëm vëllezër, këto këshilla janë për gjithë neve, po sidomos për gjeneratën e re, ku ka neglizhencë, edhe shohim, domethënë që fyhet prindi, keq trajtohet prindi, maltretohet prindi, unë jam të fol për një prind që pavarësisht ai kryen shërbimet fetare, falet apo nuk falet. Ne kemi obligim me e respektu në çfarë do situate. Pra, çitojnë këshilla që i kanë cek dietarët islam, e shumë çka ka për të fol, mirë po kjo ishte koha. Allahu na mundsoft me e respektu prind, Allahu na mundsoft me arrit arazinë e prindve, me kanë prind kënaqur me ne. Inshallah Allahu i mëshiron prind tanë dhe t'juft, prind e muslimanëve. Allahu inshallah na bashkon me ta në xhenet. Zoti shpërblet për vëmendjen. Alhamdulillah.